një sen që për para, kur kom boksu, kur mbeke me shku në ndosha një trening, në kamp, në trening, që bëjshë trening para meqit, e izolojshë a vetën, për shumë 2 muaj për para, rrësha në kamp, e po mdo këtë që një sej, si kur për para. A, nuk është diska që, për thëmë, e izoloj vetën gjithë kohën, a më po mundona e kom djallë në vogullë dhe grunë, e po mundona me kalu ma shumë kohë me ta në shpe, po nuk o kesh, mirësht. Sigurisht ata për kundër fakti që është një situatë e vështirë, po e gëzohen këti fakti, sepse po kaloni më shumë kohë me ta. Besoj si gruaja po, ka pasjep që ka ndodhë ky rast. Në